Sigurisht që keni dëgjuar histori rëmbimi nga gjithë bota, të cilat, sa janë të frikshme, janë edhe po aq interesante. Por, sigurisht që grabitjet e njerëzve në pushtet janë shumë të ralla dhe nxisin më shumë interes. E një e tillë është realizuar nga një shqiptar, ngjarje kjo e cila në vitet e 90-ta ishte kryetem në të gjithë mediat ndërkombëtare. Është fjala për Basri Bajramin, gangsterin shqiptar, i cili tashmë njihet nga pothuajse të gjithë njerëzit për shkak të veprës së tij, e cila për dikë quhet edhe heroike. Basri Bajrami ka qenë tmerr i Belgjikës për shumë vite. Në vitin 1989, ai së bashku me shokët e tij planifikuan dhe arritën të rrëmbejnë kryeministrin belg Paul Vandenboijens. Por, përveç rrëmbimit të kryeministrit të atëhershëm, ai ka kryer edhe një vepër tjetër, duke u arratisur nga burgu i sigurisë së lartë në Belgjikë. Para se të vazhdojmë më tej me këtë histori mjaft interesante të rrëmbimit të kryeministrit belg nga një shqiptar dhe shokët e tij, ju ftojmë të qëndroni me ne deri në fund, të bëni subscribe kanalin dhe të klikoni zilen për të mos humbur videot e ardhshme. I lindur në Kosovë në vitin 1955, Basri Bajrami u largua që herët nga vendlindja për të shkuar në SBA. Pas një kohë u vendos në Belgjikë, ku edhe qëndroi për 30 vite. Pasi u mor me disa aktivitete të palishme, u bë ortak në një kazino në Bruxelles. Mirpo, ai dhe miqtë e tij ishin të pakënaqur me taksat e larta të vendosura nga qeveria belge mbi lojrat e fatit. Për këtë arsye, bashkë me shqiptarin tjetër, Murat Kaplani dhe dy belg, planifikojnë rrëmbimin e kryeministrit të Belgjikës, Paul Vandenboijens, në fillim të vitit 1989. Pas ndjekjes disa mujore, Boijens u rrëmbye në momentin ku po shkonte të takonte të dashurën. Bajrami dhe të tjerët e bajtën pengë për 32 ditë kryeministrin e atëhershëm. Për këtë rrëmbim, Basri Bajrami ka treguar detajisht kur u burgos dhe doli para gjykatës. Në rrëfimin e tij, Basri Bajrami kishte thënë se kryeministrin belg e kanë përcjell plot 4 muaj e 20 ditë derisa e kanë rrëmbyer. Bajrami gjithashtu kishte thënë se ka pasur raste kur janë ushqyer me sanduiçe nëpër makina të ndryshme. Bajrami ka treguar se vendimin për ta rrëmbyer kryeministrin e atëhershëm e kanë marrë në vitin 1989 për shkak se pikërisht ai, derisa kanë qenë ministri i financave në Belgjikë, ka vendosur taksa të larta për lojrat e fatit, ndërsa kjo i kishte irrituar te masë mafiozët, të cilët këtë e konsideronin edhe si vjedhje nga autoritetet. Pas ndjekjes disa mujore dhe hartimit të planit perfekt, Bajrami tregoi kryeministrin e kishin rrëmbyer një ditë të diele, në të cilën ai kishte planifikuar takimin me të dashurën e tij, dhe atë ditë nuk i kishte marrë truprojet me vete. Bajrami së bashku me shokët, kryeministrin e kanë pritur në garazhet e vendit ku kishte planifikuar takimin me të dashurën. Prej ku edhe kanë pasur sukses ta rrëmbejnë, ndërsa më pas e kanë dërguar 300 km larg në një vend në kufi me Anglinë të quajtur Puke. Kryeministrin belg e kemi përcjell plot 4 muaj e 20 ditë, ditë edhe natë. Jemi ushqyer me sanduiç në përvetura të ndryshme. I kemi patur të gjitha të dhënat, çka na duheshin për t'i patur për një person. E kemi ditur edhe ku shkonte e dashura e tij, e cila quhej Enis, kishte thënë Basri Bajrami. Pas rrëmbimit, gjatë ditëve që e kanë bajtur peng, Bajrami dhe shokët e tij janë munduar që ai të mos u dëgjoj zërin. Gjatë këtyre ditëve, ata i kanë kërkuar llogari për të hollat e tyre, duke thënë se komunikimin me personat jashtë e kanë realizuar me shkrim. Bajrami gjithashtu ka treguar se kryeministrit në fjalë i kanë kërkuar plot 20 milion marka gjermane, por kanë arritur t'i marrin vetëm 5 milion. Këto detaje janë shkruar në librin Narën Son de Vi. Pengmarrësit nuk kanë pasur mundësi t'i marrin më shumë të holla, sepse duhet të komunikonin me shumë persona, ndërsa kanë qenë në rrezik që të mos njihen dhe të kapen nga autoritetet. Paratë që kanë arritur t'i marrin, ua kishin dhënë djali kryeministrit, ndërsa e kanë ditur se rreth tij ka edhe shumë shërbime të policistë, siç janë CIA, DSD nga Franca, policë nga Anglia e të tjerë. Bajrami thotë se gjatë kohës së pengmarrjes kanë qenë shumë të kujdesshëm që të mos vi edhe ndonjë keqkuptim mes tyre, por edhe në marrëdhëniet me vetë kryeministrin. Ndoshta rrëmbimi mund të ketë qenë i lehtë, por marrja e parave ka qenë më e vështira. Në këtë rast, shihet se pengmarrësit kanë pasur shumë fat, pasi nuk ka pasur asnjë incident të shtëna ose të lënduar.
Mafiozi shqiptar së bashku me shokët e tij ka bërë edhe disa lojra me shërbime të policisë speciale BCR, të cilët kanë menduar se këtë kidnapim e kanë kryer ndonjë grup shumë i madh dhe i mirë organizuar për shkaqe politike, dhe jo disa persona të thjesht, të cilët kanë pasur mosmarrveshje me vetë kryeministrin. Pas 32 ditëve të mbajtjes së kryeministrit si peng, më në fund u është dashur që ta lëshojnë. Ndërsa kur e kanë marrë këtë vendim, kryeministrin e kanë dërguar në një stacion të trenave në një qytet të Belgjikës, si dhe atje i ka dhënë të holla për të paguar një taksi. E gjithë Belgjika nuk e ka ditur se kryeministri i tyre është rrëmbyer nga disa persona, të cilit i kishin thënë që të tregonte se rrëmbimin e ka planifikuar vetë, për të lartë të hollat të cilat i ka vjedhur më herët se ka qenë në poste të ndryshme. Dhe pas një vepre të tillë, dihet se si është fundi. Por, si erdhi deri te arrestimi Basri Bajrami dhe shokve të ti, grupi të cilve njihe si Hammers. Bajrami ishte i pari që u arrestua për shkak të një gabimi që kishte bërë. A ju arrestua nga hetuesit më 14 shkurt të vitit 1989, pas i kishte telefonuar të dashurin e ti nga streja e tyre në Metz dhe kishte folur për rrëmbimin, dërsa policia i përgjonte telefonin. Pasi të gjithë antarët ishin arrestuar, gjyqi kundër bandës Hammers filloi në vitin 1993. Të gjitha detajet e rrëmbimit, prej planifikimit dhe realizimit, pengmarrësit i kishin treguar para gjyqit. Por, historia e mafiozit shqiptar nuk mbaron këtu. Pasi u burgos për rrëmbimin e kryeministrit belg, edhe pas disa muajve qëndrimi në burg, më 3 maj, Basri Bajrami mundi të arratiset nga St. Gilles dhe së bashku me Filipe Lacroix dhe Murat Kaplanin. Gjatë arratisjes, ata morën peng një roje dhe inspektorin e përgjithshëm të sistemit belg të burgjeve, Harry Van Oers, të cilin e përdorin si mburoj njerëzore, teksa po largoheshin me makinë. Megjithatë, 4 ditë më vonë, Lacroix u dorëzua në polici për arsye të panjohura. Më 14 maj, shoku i tij Hammers u vetvra në qeli dhe pak orë më vonë u arrestua dhe Kaplani. Kurse Basri Bajrami u arrestua në Maqedoni në korrik të vitit 1995 dhe u ekstradua në Belgjik më 28 korrik të po këti viti. Në vitin 1996 u dënua me burgim të përjetshëm. Në vitin 2004, Bajrami u ekstradua në Kosovë, ndërsa pas disa viteve burg, ai sot është i lirë. Kjo pra miqë ishte historia mafiozit më të njohur shqiptar, i cili ka qenë tmerri i autoriteteve belge. Historia e tij për disa persona sot cilësohet si heroike, ndërsa për disa të tjerë si vepër e rënd penale, për të cilën duhet dënimi maksimal. Na tregoni ju në komente se çfarë mendoni për këtë video dhe mos harroni ta shpërndani me miqtë tuaj.